Donald Trump ka kaluar në kundër sulm duke e quajtur presidentin Joe Biden armik të shtetit, në fjalimin e parë që kur FBI bastisi rezortin e ti në Florida. Duke folur për para mirën mbështetësve në Pensilvani, ish presidenti akuzoi Biden se po armatos FBI-n kundër ti. Administrata Biden pushtoi banesën e rivalit politik, që po shkatron atë dhe këdo tjetër në sondazhe, edhe pse nuk dua ta them këtë. Bastisja ishte një nga abuzimet më tronditëse të çdo administrate në historinë e Amerikës, tha Trump, i cili ndodhej në Pensilvani për të promovuar dy kandidatë republikan. Ish shefi i shtëpisë së bardhë aktualisht është përfshirë në një betejë ligjore me autoritetet federale, lidhur me një seri dokumentesh të klasifikuara që FBI sekuestroi në rezidencën e tij në Florida. Bastisja e turpshme e rezidencës si me Mar-a-Lago ishte një parodi e drejtësisë që vën në lojë ligjin, traditat dhe parimet për para gjithë botës, pasi e gjithë bota po shikonte dhe e gjithë bota është e tronditur. Autoritetet amerikane deklarojnë se Trump kishte marrë në mënyrë të paligjshme dokumentat nga shtëpia e bardhë, disa prej të cilave top secret në Mar-a-Lago. Prokurorët federal thonë se ai mund të ketë penguar hetimin mbi zotërimin e këtyre dokumentave.